Politikanja britanike e Partisë Konservatore dhe kryetarja e Komitetit për çështjet e jashtme në dhomën e përfaqësuesve Alicia Kearns shprehu shqetësim lidhur me qasjen e padrejtë të perëndimit dhe krizave të fundit Kosovë-Serbi. Në një intervistë ajo shpreh qartë se cila palë ka shkaktuar tensionet e vërtetuara në këto javë të fundit. Shqetësimi im lidhet me ekuilibrin e mënyrës se si veçanërisht SBA dhe BE po reagojnë tensioneve të shtuara në Kosovë. E vërteta është se nëse kthehemi te ajo që ka çuar në këtë krizë, është pikërisht vendimi i Serbisë për të ndërhyrë në zgjedhjet e brendshme të Kosovës, u shpreh ajo.